Ja, Skënderbeu ndeshja e parë e kampionatit A Bisnet Superiore edicionit 85 ka startuar. Topi gjatë përpara ulet nga Nikaj De Aliço. Ka parë shkëputjen e Rashicës. E mban topin Rashica pret ardhjen e Frashit, megjithatë shojmë krosimin tani. Ka ardhur brenda zonës, Shaqi është ai që avancoi përpara. Megjithatë nuk ja del dot. Rafael Duamena është rrequr dhe ndihmon skuadrën e tij. Me Molla. Malota. Kombinon me Jankun. Pasimi gjatë përpara për Edi Kastën, brenda zonës, Dumfur pretendon mbrëmje topit me dorë. Ka goditje nga këndi. Goditje nga këndi për skuadrën e Gnatias. Fokusohet gjyqtari Florian Lata, është ai i përzgjedhur i për ndeshjen e parë të këtij kampionati. Shohim tani krosimin brenda zonës. Gjithë kanë vërshuar përpara. Është numri 28 Alessandro Ahmeta i që do të krosoj topin. Ka lëvizje brenda zonës. Duket se po merr Kolata, jo, nuk ka asgjë, thjesht këshillon lojtarët që të mos përdorin duart aty brenda zonës, sepse ose faull ose 10 metrësh. Tani duket se i ka tërhequr veç dy prej tyre. Shohim për kë bëhet fjalë. Ndoshta ai që mund të jetë më i rrezikshmi në lojën e ajrit, Renato Malota dhe numri 9 Ermir Rashica. Shohim krosimin. E Ameta në shtyllën e parë, largohet topi nga Teja Liço. Provon ta mbajnë aty Rogozhinasit, megjithatë thjesht rivënia asore për ta. Nëse ka mbetur i dëmtuar një prej lojtarëve. Moni goditje në rrezime sipër Klevis Shaqe. Ndërko që loja do të vijoj, është edhe njerë skuadra e Gnatias me topin tani. Të gjithë janë në qusë më fushën e Skënderbeut. Minuta e 17 e sfidës luhet live në MCN Televizion. Ahmetaj kombinon me Hysen Memollë. Mbrapa topi tek Malota, cili avancon disa metra për para. Ka parë lëvizjen e Fernandos, mjaft mirë. Nuk e mbrin dot Fernando. Nuk u interesua, ndoshta mendoj që edhe Musa do të kishte mbritur në thellësi, edhe pse topi ishte pak më i fortë se sa duhet. Fokusohet Fernando, asistmeni i sezonit kaluar, Fernando Medeiros. Visi pak më i vetmuar në këtë sezon do të jetë sepse i mungon Jackson, u transferua tek Istanbul Spor në Turqi. Megjithatë, Egnatia ka vendosur dhe ka zëvendësuar mjaft mirë duke afruar lojtarë të tjerë të rëndësishëm. Rivën jasore, e cila kryet në shpejtësi në kërkim të Redi Kasës, topi fort mrin tek Marko Alia, edhe ky një lojtar i afruar në këtë merkado tek skuadra Skënderbeut. Shaqe kërkon të kombinoj me Pecanin. Në ben mjaft mirë Zinullaj del fitues mes dy numrave 17 Rafael Duamena. Duket se ndoshta nuk ka zgjedhur kucët e dura, terreni shumë i rëshqitshëm në Egnati Arena. Mjaft mirë këtu arrin ta nxjerrë Rabiu. Pastaj shkaton faul Ahmetaj. De Oliveira, Liço,
E mbron topin edhe pse ka shqetësimin e Fernandos. Frashëri. Avancon me topin Frashëri, një nga lojtarët më me eksperiencë të skuadrës. Zbret përpara tani skuadra e Skënderbeut. Krosimi shumë i fortë. Lila nuk ka shqetësimin as kujt e lë që të dalë jashtë rivënie fundore për Alen Sherrin është topi. 6 herë janë përballur në histori dyja skuadrat vitet e fundit. Ignatia dhe Skënderbeu. Bilanci 3 fitore, 2 barazime, 1 humbje për skuadrën e Ignatias, 6-4 bilanci golave. Hapet topi tek Janku. I duhet të bën rolin e mbrojtësit të djathtë. Nëse shohim Lilën që avancon shpeshherë. Lëviz mirë tani Rashica me këtë lëvizje bukur me topin aty mes fush, ka faull. Minuta e 20 e sfidës në Egnati Arena, Egnati Skënderbeu. Vazhdon rezultati 0-0. Licho. De Oliveira ka shqetësimin e Duamenës, megjithatë tregohet i zgjuar, kombinon me shokun e repartit Dumfur, edhe një tjetër Deja Licho. Bravo Marko. I lëvizshëm në mesfush për të marrë topin për ta nxjerrë ai skuadrën përpara. Dumfur kombinon me Pecanin, mirë me Nikain, avancon Pecani, gjen edhe një tjetër Nikain në duelin me Jankun, luan mirë Skënderbeu. Shaqe krosimi Tokazi largon Janku. Rivënia asore për Korçarët. Kombinime Tokazi dhe të rrezikshme nga ana e skuadrës së Ivan Gvozdenović, i legjendës Skënderbeut. Shumë vite në atë skuadër, arriti të fitonte trofe të rëndësishëm. 78 ndeshje me Skënderbeun si lojtar, 19 si trajner. Ndërkohë që këtu kemi një goditje, dënimi të rrezikshme në limitet e zonës, një mundësi e mirë për Skënderbeun për të rrezikuar portën e Alen Sherrit, që fokusohet tani duke vendosur murin mbrojtës me dy lojtar, Zenullain dhe Kasën. Gjithë të tjerët janë përpara. Është numri 11. Ai që e ka marrë përsipër. Artit Nikaj ndoshta mund të provojë dhe portën nga ai kënd dhe nga ajo distancë, me pak forcë, me pak fat mund të shënoj ai emrin i pari në listën e gola shënuesve të këtij kampionati. Megjithatë, askush nuk do ta dëshironte tek Egnatia. Merr vull Nikaj. Goditja e tij në shtyllën e parë bllokohet nga muri. Megjithatë, mbetet në sulm skuadra e Skënderbeut me këtë goditje nga këndi edhe njëherë momenti. Ndoshta kërkoi ta kalonte topin mes Kasës dhe Zenullait. E nis me shpejtësi Skënderbeu. Pecani. Finde ti shmang Kasën për një moment, arrin ta gjej topin brenda zonës. Kjo kthes mbetet aty tani Dumfur me djathtë. Në rrezikshme ka sërish një devijim Randi Dumfur. Provon me këtë tentativë. Ka mbetur dhe i dëmtuar. Shohim me njërë momentin e krosimit, topi brenda zonës nga Shaqe, pasaj tentativa e Premçit dhe Dumfur erdhi nga mbrapa, por u bllokua nga Fernando. Mund të ishte rrezikshme kjo goditje, megjithatë Skënderbeu po provon të jap sinjale dhe po del përpara. Florian Lata i çon gjithë pran bankinave për të shuar etjen për një time out, për një pushim, për një cooling break. E quaj në Angli. Temperatura shumë të larta këto dit në vendin ton, edhe në Rogozhin. Kështu që në këtë minut është vendosur të bëhet pak pushim. Sigurisht të dy trajnerët e përdorin
edhe për të dhënë disa udhëzime dhe indikacione. Mbi 33 gradë Celsius është temperatura në këto momente që flasim. Këtu janë pamjet nga Egnati Arena, tifozëri e konsiderueshme, tribuna është thuajse e gjitha e zauruar. Ka pasur edhe një lloj investimi të vogël për mbylljen e tribunës qendrore, jo vetëm ajo kryesore, thuajse e gjitha, edhe anësore është shkruar një lloj çatije që dimër do të jetë komode për të gjithë tifozët. Plan i parë për Gvozdenović me Nikajn, duket se i ka fjalët e shumta për t'i shpenzuar. Shohim edhe një herë momentin e rrezikshëm ku Rafael Duamena pati mundësi të artë në minutën e 7 të sfidës, megjithatë e zgjati këmbën pa i dhënë dot forca atij topi që të thyente Alijain. Këto janë dy momentet më të rrezikshme të kësaj sfide. Nga një rast për secilën skuadër, një për Egnatian, një për Skënderbeun, ndërkohë që të dyja tani pozicionohen në zonën e Egnatias për të kryer këtë rivën, këtë goditje nga këndi, më falni. Shohim krosimin. Ndërkohë që Dumfur është jashtë sepse mori ndihmën mjekësore. Vjen krosimi i fortë drejt shtyllës dytë. Largohet mjaft mirë nga Musta. Megjithatë, rivënia anësore i takon skuadrës së Skënderbeut. Futet në fush Randi Dumfur. Frashri me duar. Rashica provon ta kthej, nuk ka pasur devijim, thjesht rivënje fundore. Ka Alen Sheri topin duar. Dy mungesa të rëndësishme për Egnatian. Albano Aleksi, Donald Mëllugja i pari për shkak të pezullimit nga komisioni disiplinës, i dyti për shkak një dëmtimi, dy mes fëshor. Janku Ahmetaj kombinon me Lilën. Edhe një tjetër Ahmetaj provon tani skuadra Egnatias të dalë përpara. Megjithatë, Redi Kasa e ka humbur topin, ka shkaktuar faull dhe karton i verdh për Redi Kasa në minutën e 27 të sfidës. Në shkohet ai i pari i sezonit, Redi Kasa. E tërhoqi i Rabiu. Ndërkohë që këtu duhet bëj kujdes, duhet i heq duart. Nuk e ka më luksin që t'i zjasë. Dumfur avancon me topin, askush të ndalë. Dumfur e rrezikshme djathtë e tij me këtë slalom nga mes fusha. Arriti të kalon dhe këdo që i doli për para, edhe pse ndjen dhimbjen këmbë. Shihen edhe njërë tjetër. Avancoj për para, Randi Dumfur krioj apsirën për të goditur, për të liruar të djathtën, e cila nuk ishte e plot për të në vërtetën. Me gjithë atë, rrezikshme. Po filmohet në përmjet regjisë edhe kartoni i Redi Kasës. Premçi e kthen topin prapa, tek Alia. E shërmon me forcë. Rabiu. Duamena ka falë lëvizjen e Fernandos, por Premçi është i vendosur mirë. Avancon me topin për para, De Oliveira e dorëzon tek Frashri. De Alicho, një për një me Fernandon, futet nga qëndra. Alicho është dhe primi ti i preferuar. Tani fton Dumfur në këtë aksion, nga lojtarët më aktiv të kësaj pjesët parë. Randi Dumfur e ka humbur topin. Edhe Kasa nuk e shfrytëzon dot shansin për kundër sulmin. Frashri, pasimi për Rashicën. Me molla ka blokuar mjaft mirë pa fallë gjyqtari.
Me gjitha të e rikupero së një skuadra Skënderbeu Rashica e lëshon për para në duel force me Mustën. E mban topin Rashica brënda zonës. Devijohet. Me gjitha të Lila vendoset për para Klevis Shakjes dhe arrin. Fitoj të rivënje fundore. Plani par për Ivan Gvozdenovic. 10 fitore, 7 barazime, 2 humbje. 27 me 7 gola të shënuar dhe të psuar në drejtimin e skuadrës së Skënderbeut. Ish mbrojtësi që ka luajtur me Tiranën dhe kuksin pak ndeshje me Korçarët. Ka luajtur pjesë më të madhe. Duke qenë në skuadra e dytë në karrierën e tij me më shumë ndeshje pas Klub Brugjit. Ndërkohë që ka një faull në dëm të Fernandos dhe loja ka rinisur me Malotën. Ignatia që në Europë ishte pa fat, edhe pse zhvilloi dy ndeshje shumë mira ndaj Ararat Armenias. Dy barazime, 1-1 dhe një tjetër dramatik në Elbasan Arena, 4-4, shkoj me penalti dhe aty u eliminua. Ja prugun topin Bledar Lila, duket se ja ka dal, një afmir të mbaje brënda vijave, por pastaj nuk e shmang do të më dufur, mundësie për dal për para skuadra e Skënderbeut. Pecani ka parë në vizin për para të Nikajt, Zenulaj, Niset Kasa, e dorëzon të Klila, mjaft, mirë kombinimi mes tyre edhe një tjetër Albin Zenulaj, Redi Kasa, mund prove konditjen, Kasa, e majtë ati e letë, qëndrore e mbitë gjitha, me gjitha të Ignatia jep edhe ajo një shkëndi. Premçi. Ka faul për skuadrën e Ignatias. Rifillon loja Renato Maluta. Janku. Kërkoj tua mena. Kombinon me Fernandon edhe njërë tjetër. Kapiteni skuadrës, kapiteni ri skuadrës, ishte me Molla. Duket se ka bërë ndryshime tek Ignatia që në Kupat e Europës ka marrë edhe numrin 7 Rafael Duamena. Sigurisht që kërkojnë më shumë nga ai të gjithë tek skuadra. Do të marrë përsipër Pecani. Kombinon me Premçin. Minuta e 32 e sfidës në MCN Televizion, ka të drejtat e transmetimit futbollit shqiptar për 3 sezone. Zenulaj ka parë lëvizjen e Kasës brenda zonës. Kasa dhe dufur. Fitues del ky fundit, por goditje nga këndi për Ignatian. Edhe njërë tjetër e ka parë mjaft mirë Zeynullah i hapësirën e Redi Kasës, por edhe dumfur e kuptoi gjithçka. Ahmeta i është tek topi, vjen krosimi sërish në shtyllën e parë, Liço largon sërish, duket se ka analizuar mjaft mirë Skënderbeu këto goditje standarde të Ignatias. Ahmetaj e mban topin vetëm për një moment. Pecani për pak sa nuk ja largoi. Fokusohet Alessandro Ahmetaj. Lojtari i afruar edhe ai në këtë merkato, ashtu si Vusta Ali Skandarli. Edhe njërë momenti Lila Shaqe. Rivënja sori takon Ignatias që kryet tani. Duamena në qendër për Fernandon.
Pasimi i tij pak më i shkurtër sa duhet e rikuperon Flasheri. Mundësia kundërshtimit për Skënderbeun. Eris Flasheri ka marrë një ndërhyrje nga mbrapa. Fernando me karton i verdhë edhe për të. Një fall taktik ndoshta. Për ndërprerë një kundërsul. Ne për këtë arsye ndëshkohet me të verdhë dy lojtarë me karton të verdhë tek Ignatia Casa e Fernando. Po thosha pak më parë, transferimet e Ignatias, Vusali Skandarli, Albano Alexi nga Tirana, Arbenit Gjemajli, që është i dëmtuar, nga Vaduz, pak më parë, ishte duke kryer vetë stërvitje, Stivian Janku, Edison Dreca, gjithashtu është në stol për skuadrën e Ignatias, Ilir Dabjani gjithashtu, shojmë të krosim të fort, nuk e mbrin dot Premçi. Megjithatë përveç afrimeve ka pasur edhe largime të shumta nga skuadra ti Jackson Atanda Agbekpornu Tacbufi pas së ndeshjes Europës u largua drejt Erzenit. Redon Mihana, Bruno Puja, Emsis, disa lojtarë të tjerë. Rivën e asore tani për Skënderbeun, 10 minuta nga fundi i pjesës parë. Licho, qendër pasimi për Rabiu, vazhdo loja e ka rikuperuar Fernando, me molla. Qendër Ahmetaj, kombinon me Renato Malotë ndani, po provon Ignatia që të vendos njësi rend, sepse nuk e ka as pak let, pal grintës dhe dëshirës Skënderbeut në këto minutat pjesës parë. Ahmetaj, kombinon me Fernandon, Rish Ahmetaj. Lila. Provon të futet nga qendra, Lila ka shqetësimin e Klevis Shaqes, i ish mbrojtësi të Tomorit. Nuk e gjenë dot njëri tjetrin, kështu që Skënderbeu provon të dalë përpara me këtë top të gjatë. Malota me eksperiencë ul tek Memolla. Dejan Liço e ka devijuar, vrapon Alia dhe ja ka dalë këtë shmang të goditje nga këndi. Dunfur. Topin braba tek Alia. Dërish Dunfur me njerë pasimi për para. Është i fort aty Rashica. Me gjitha të duke se ka larguar a i topin për e rëtë fundi dhe se nuk është aspak i bindur Ermi Rashica. Kjo është momenti kontaktit mes palve. Musta hapet loja tek Janku. Me molla. Minuta 38 e sfidës në Ignati Arena. Ende 0-0. Ndeshja e parë e kampionatit a Bisnet Superiore për sezonin 2023-2024. Në MCN në televizion. Në platformat Klani im dhe Tibo, por edhe në toksor. Rivën e asore Bedar Lila me duar Fernando.
Cëri Shlila e ndjerë topin për Edi Kasën, është i shpejtë, ka lënë vend Dumfur tani, me gjithë atë vjen nga mbrapa Dumfur, ka faul thot Lata tani, nuk është i bindur Dumfur, që po proteston, në kohë që janë zeu disi gjakrat mes lojtarëve, ishte edhe Zeinullaj aty, e kot, për shkak të protestave, do të ndëshkohet me karton të verdh, shohim se kush Dumfur për ndërhyrjen, apo për reagimin premçi ndoshta. Ta shohim. Lata është duke pritur. Nuk është premçi, premçi largohet. I ndëshkon të dy, si Zeinullaj, ashtu dhe Dumfur. Ata që krijuan atë lloj polemike aty. Tre karton të verdhë tek Ignatia, një te Skënderbeu. Ky është momenti i ndërhyrjes. Pastaj Dumfur e teproi. Që dhe prend që i pjesë këti mini sherit vogull, me gjithatë Lata vendosi kështu. Të shojmë tani krosimi ndrejt shtyllës dytë. Kodila me kokë Janku! Pra ngoli skuadra Ignatia, Stivian Janku. Në shtyllën e dytë arriti të gjente kohën dhe topin, por jo kuadratin. Edhe njerë Fernando, erdi nga mbrapa, i pa fat Stivian Janku. Në fundin e kësaj pjeset parë, një shans i artë për Ignatian për të zhbllokuar ndeshjen. Malota me kokë, Liqo. Provon të shkëputet Nikaj, me gjithatë me molla. Janku. Në qëndër pasimi tek Malota. Provon të qarkulloj tani skuadra e Ignatias, sërish veterani Renato Malota, Zeinullaj. Janku ka avancuar për para, me topin këm, kombinon me Lilën, rosimi ti, brënda zonës, me kok nuk arin dot, Alia e grushton, do ditje nga këmni tani, për Ignatian, që po provon dalë për para, të marrë frenat e lojës në kontrol, pas disa minutave ku për hirtë së vërtetës Skënderbeu, po dilte për para, do ditje nga këndi, Fernando ka shkuar aty. Shojmë krosimin, shumë në vizje brënda zonës, vjen topi fort, në qëndër, Duamena nuk arrin të godas do të pastaj Zeinullaj, potente djathar, bin Zeinullaj, fluturim tim, bin kuadratin e Alijaj. Janë disa momente që Ignatia o sulmon. Edhe njerë, nga ky këndë, sa afer, ishte kjo goditje. I vënja sori, të akon Skënderbeu, në një duket se ka prekur për e të fundit Musta. Prashri me duar disa metra më mbrapa, fokusohet e lirë të tova 36 ndeshje në gjitha kompeticionet me skuadrën e Ignatias, 14 fitore, 12 barazime, 10 humbje. Trajneri që arriti të fiton të kupën e Shqipëris në sezonën e kaluar, ndeshjen e fundit në Elbasan Arena kundër Tiranës,
për ta futur një histori emrin e tij dhe atë të Ignatias. Ndërkohë që këtu Oliveira ka shkaktuar të faul ndaj Duamenas. Me sfush fauli. Kujtojmë që për erë të fundit të dyja skuadrat janë takuar në Kupën e Shqipërisë sezonin e kaluar, pikërisht në atë kompeticion ku Ignatia ja doli të mbrinte deri në fund dhe ta fitonte atë trofe. Fitoi 0-1 në Korçë dhe pastaj një barazim në Rogozhin shënonte Gytis Paulauskas në ndeshjen e tij debutuese në Mosgaboj, i cili për momentin ndodhet në storin e rezervave së bashku me Dobjanin, Drecën, Lemine, Iskandali, Celina dhe Abdurrahman Fangaj. Ka mbetur i dëmtuar Lila, shërzuar kesh me sa duket. Minuta e fundit e kohës rregullt, pjesës parë, shohim sa shtesë do të ketë dhe sa do të luhet ende. Fokusohet Gvoz Denović. Sherry. 4 minuta shtesë do të ketë në fundin e kësaj pjese të parë. Janku. Duamena. Malota kombinon me Fernandon. Edhe një tjetër Malota. Pasimi gjatë për para. Nuk mbrijet dot. Më sak mbrijet, por pa u vënë kontrol. Dufour tani provon të dalë përpara Skënderbeu. Por Dufour del përpara dhe jashtë vijave, kështu që rifënia e Asorit takon skuadrën së Ignatias. Lila me shpejtësi. Topi gjatë përpara, po e dorëzon shpejt topi skuadra e Ignatias. Nuk është në ADN-n e saj skuadre të luaj kështu. Sezonin e kaluar e qarkullonte, megjithatë duket se mungesa e dy ekspertëve si Mëllugja e Aleksi, po ndihen, po ashtu edhe Jackson i cili është larguar, ishte një nga lojtarët më të rëndësishëm skuadrës. Ka faull tani. Edhe lojtarët e rinj të afruar duan kohën e tyre të përshtatur. Temperaturat gjithashtu bëjnë të vetën, kështu që fillimi i sezonit është gjithmonë i vështirë për gjitha skuadrat. Një sezon do tjetë i luftuar me shumë ekipe. Pas 36 javëve do ketë një Final Four për të vendosur kampionin. Një formule e re interesante për të zbuluar në fund çfarë do të ndodhë. Janku. E humbet rrezikshmërinë e aksionit, detyrohet luaj mbrapa me Malotën. Me Molla dhe Fernando kombinojnë me njëri tjetrin. Ahmetaj e dorëzon topin në të majt. Mustafa Rish Ahmetaj. Malota. Pasimi që kuptohet nga Frashëri, provon nis përpara Rashicën. Megjithatë e ka dhe një topin skuadra e Ignatias në këtë minutë fundit.
të shtesës në pjesën e parë. Rabiu rikuperon mjaft mirë skuadra e Skënderbeut me Pecanin tani, i cili provon ndryshoj lojën në anën tjetër shumë e vështirë. E rikuperon Sherri Ahmetaj, fokusohet Rei Pecani. Fernando nuk ka ritëm shumë të lartë tani në fundin e pjesës parë. Skënderbeu është i tërhequr. Do të shkoj në dhomat e shfeshjes me një paraqitje pozitive deri diku dhe me rezultatin 0-0. Gledi Kasa provon të lirohet, por ka pasur një prekje topit me dorë. Goditje dënimi në një favor, në një zonë të favorshme për skuadrën e Ignatias për të krijuar një tjetër rast të rrezikshëm në portën e Alias. Do të jetë aksioni i fundit i kësaj pjese të parë sepse janë ezauruar 4 minutat e shtesës, kështu që të gjithë kanë vërshuar përpara brenda zonës. Shohim krosimin e Fernandos, është një skem kjo. Zenullaj ai e krosson drejt shtyllës dytë, largohet topi nga Oliveira, pastaj Licho e nxjerr përpara. Adju Rashica këndërrye Zenullaj, nuk ka kohë për protesta sepse Florian Lata i dorëzon, i tregon gjithve tunelin për të shkuar në dhomat e zhveshjes për të freskuar, për të rimenduar edhe njerë i det me cila duhet zbresin për 25 minutat e dyta si Ignatia, ashtu edhe Skënderbeu në një pjesë të parë me raste për të dyja skuadrat, por pa fitues. Linja i shkon regjisë të Tiranës për të rikthyer edhe njerë nga Ignatia Arena për pjesën e dytë mes Ignatias dhe Skënderbeu.